për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Komenti i Luizit për djalin e Oltës që preku aktoren. Finalistët e Big Brother VIP kanë bërë një lojë ditën e djeshme ku janë përballur me disa imazhe rreth të cilave do të tregonin se çfarë kujtonin sapo i shihnin. Mes fotove të shfaqura në ekran ishte edhe ajo e një djali të vogël me flok biond me kurriz në fushë të gjelbër. Luizi tha se imazhi sjell në mend djalin e Oltës, pasi klipi që u shfaq përpara disa kohësh në dhomën e ndenjes ishte i ngjashëm me fotografinë. Ai madje përshëndeti nga ekrani Amarin, Oltën dhe bashkëshortin e saj Dorin. Dea Michel tha se fotografia i kujton vëllain e saj të vogël, pasi ka qenë biond njësoj si djali në foto. Djalin e Oltës, kështu ju bë dhe klipi, ishte në natyrë, ishte me bluzë me mëngë të shkurtra, kishte një avion në dorë, ishte barë, ka qenë diku te koborret e topit, madje edhe me këto pemët që janë pak si të zhveshura, se sapo kishin filluar të çelnin. Kështu i kishte flokët, pak më të shkurtra se ky. Ky trup ishte. Amar të përshëndes bashkë me mami Oltën dhe babi Doren, kaq kisha, tha Luizi. Komenti i tij, por edhe ai momenti veçantë, duket se ka prekur edhe Oltën, e cila ka rishpërndar videon duke vendosur dy emoji me sytë përlotur. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.